Një nën lindi binjak dhe nuk e priste që ngjyra e lëkurës së tyre të ishte krejtësisht e ndryshme. 29 vjeçaria pyeti nëse foshnjat e saj, Ajon dhe Azira, janë të dy të sajat pasi i lindi. Pasi djali i saj, Ajon, u lind në spitalin e qytetit Nottingham me lëkurë të hapur dhe sy të gjelbër, Ajon nuk u besoi syve kur e lindi vajzën e saj Azira, e cila kishte një ngjyrë shumë të errët dhe sy kafe. Lindje të tilla janë kaq të ralla sa që ekspertët e gjenetikës i kanë vlerësuar më parë për 1 në 1 milion. Infermieri andim se Chantel thot se ajo duket e bardhë, por ka një racë të përzier për shkak se ka një gjysh nga nëna nigeriane, ndërsa babai Ashton, gjithashtu 29 vjeç, është gjysmë jamaikan, gjysmë skocez. Nëna e tre fëmijëve zbuloi se binjakët nuk dukeshin shumë të ndryshëm nga njëri tjetri në lindje, por me kalimin e javëve çerja e lëkurës së Azira filloi të bëhej më errët dhe më errët, ndërkohë ajo është e çuditur me fëmijët e saj.